Nai zbulon detajet e tjera. Këtë vezë e sollën nga Gjermania në Kosovë në vitin 2002. Fillimisht u vendos prapa teatrit kombëtar në Prishtinë, por më pas u zhvendos në komunën e Obiliqit, duke mbajtur brenda saj një thesar të padukshëm të historisë së Kosovës. Veza është bërë nga një skulptor gjerman, i cili ka vendosur në 4 vende të botës skulpturat vezë të njohura si kapsulë kohore. Esh drejtori arsimit, kulturës dhe sportit të komunës së Obiliqit, Nazmer Estelica, tregon historinë e kësaj veze që gjendet në Kosovë dhe çfarë simbolizon ajo. Po pra, shoha një historinë e saj, unë e di që këte ka ndërtu një artist gjerman, a i ka mendu tri tila janë, një është në Palestinë, një është Qernobil, edhe kjo për shkak të historisë, probleme për shembull në Palestinë, Qernobil, e në Kosovë nështë, si një vend që ka dalë prej konfliktit, edhe një farë njëre dëfta e kanë konsideruar ata Kosovën si vend i krizës. Kështu, kjo është prej betonit edhe shufave metalike, mrena ka një rjetë metalike, edhe mrena asoj rjetë metalike është një fuqi metalike, ajo ka qenë hapur për sjellur njerëzit mendimet e tyre nëpërmjet letrave të vendosura këtu, rreth problemeve ekonomike, rreth problemeve sociale, rreth problemeve në arsim e sidomos problemeve në kulturë. Edhe kjo është para pa si mas fjallet ti të artistit që të hapet dikun mas 1000 vjetë. Në këtë vezë janë të grumbulluara e të shkruara në letër, letra që mbajnë me vete emocione, kujtimet, kërkesat, dëshirat dhe historinë që qytetarët e Republikës së Kosovës i kanë kaluar gjatë kohës së luftës. Njëri prej tyre është vetë Nazmiu, i cili kishte vendosur një letër në këtë skulptur. Njëri prej njerëzve që ka vendosur këtu një mendim për çështje dhe probleme, jo mon, ka posa e tje që unë e një personalisht, është numri shumë i madhe i tyne, se ne kemi vendos vetë, ato që kemi shfletu, mi po është problemi që kemi posa është prafesisht numri tyne, ato kanë qenë sigurisht janë dikun përshtypet e veta në Prishtinë që i kanë marë, edhe përshtypet e veta këtu në ato zohë, që i kanë shprejnë në ato zohëfa, është dikun ka 400-500 njerëz. Këtu kanë më hopë, edhe sigurisht, mas 1000 vjetë është interesant për shembull mendimet e njerëzve. Unë rekomendu që mas 1000 vjetë bëhet akoma e shumë me njëri të shpejt, kanë mund zhjetë gjitha problemet, ka me post, poq, pa probleme bëhet akoma jetu. Njerëzit kanë jetu të barabart, pa mashit bindjeve politike, bindjeve fetare, edhe bindjeve personale që i kanë. Unë qëtu i kom, këtu janë ato që unë komendu. Unë kësha vujtë me shkrujt për shambull në mosën 16 vjeqare që në kanë dëbun nga fshati Bardhi Madh për në Lezhë dhe prej Lezhës kam emigru në Gjermania dhe kjo kësh pas, kjo i shkone e që kësha dosh me shkrujt unë për jetime gjatë luftës. Unë menoj se i shkone mirë me hapë vezën edhe me këshyrë se qka kanë shkrujt qytetarët edhe cilat janë ato qka qytetarët i kanë shkrujt për luftën. Menoj që shumë e rëndësishme me hapë, se jo. Kujtojmë që kjo vezë do të hapet pas 1000 vjetësh, me qëllim që nëse këto mesazhe për të ardhmen janë serioze, atëherë ato do të bëhen pjesë e një ndryshimi për një botë më të mirë.